Biblioteka e Lezhës, ndryshe nga e përgjithshme në pjesën tjetër të vendit, nuk mbetet asnjëherë bosh. Nga më të vegjlit deri tek të rriturit, ajo ka rreth 1400 antarë besnik të librit. Kjo shifër është 4 herë më e lartë se 2 vite më parë, ndërsa numri i fëmijëve është 4 fishuar. Sonita Duraku është një nga leksuesit më të rregullta. Lexoj sepse aty gjej botën time. Aty është qetësia ime. Për të nxitur akoma më shumë leximin, Biblioteka e Lezhës solli edhe çmimet për leksuesit e zellshëm dhe leksuesit më të mirë. Ne kemi dhuruar një libër për leksuesin më të mirë, të vogël dhe të rritur. Ndërsa për vetë leksuesit e rëndësishme nuk është vetëm procesi, por kuptimi dhe zbatimi mesazheve që përcjellin veprat. Ti jesh leksuese e zellshme nuk do thot vetëm të vish te biblioteka edhe ta mushësh shkrahun me libra, po do thot vish, të marrësh një libër, ta lexosh, edhe kur të vish herës tjetër, ta dorëzosh atë libër, edhe të shkosh të gjesh atë autorin, atë marrësh prapë edhe një libër tjetër. Duke e filluar nga muaji janar, Biblioteka Gjergj Fishta do të ketë shumë tituj të ri librash, dhuratë e mbritur së fundmi dhe që përmbush nevojat e leksuesve lezhjan.